cili na hiqet si patriot. Takimin përgatitor të radhës për protestën e 16 shkurtit në Tiranë, Lulzim Basha e vijoi në Kukës. Kryeministri Rama një javë më parë nga fultoria e parlamentit e sfidoi kryeopozitarin Basha me marrjen e karriges së pushtetit lokal atje në Qershor, e mbajtur nga Bashkim Shehu prej vitit 2015, por për këtë të fundit kuksianët ja than vetë dy fjalë. Ne do të na ngjesh pak zanin e Kuksit, sekretar që i jetë. E kam shumë aspekte. Ju lutëm, zotë kryetar, mos ta i bini ka Tirana mo këta njërës se për na shtipin këto në Kuks. Nuk për njënë zanin e masës. Nuk për përfilin fare. Njërësit, demokratë. Në kryetar bashkije, jo që të bildejnë e bashkis, për që hapë dyrë e familjarë. Problemet kuksianët ja parashtruan për të marrë një qëndrim dhe Lulzim Basha i prezantoi zgjidhjet në programin e tij. Kam qenë protestet u njëri, 30.000 lek paguaj për kamishinë, nuk ka zero. Zero lek. Qa dhe nga përsh me ta? Zero lek. Një, edhe një tjetër, të gjithë zona e mi kundra qëndronimi. Qa mund të në thush me këta? Për centralet e prodhimit energjisë, oh. Nuk them as gjanë kam, do ulemi të flasim. Qëllimi jonë kryesor është shlirojmë ekonomi nga vargojnë të korupcionit të oligarkisë. Punoni qetë, punoni të lirë, të shërbeni njerëzve, ky është qëllimi jonë dhe do bëjmë gjithë shka për këtë. E në tokën e përmbitme se 30 vetë, që da ka dhonë kush një që kash. Na njofish me lish probleme në ponës tonë, nuk kërkem që të vish me thes leksh, kërkem që të na njifët që të përnjekmit politik, edhe të vazhdoj e me ratë që të shpërcohen gjithë. Ne fjollën që tu, edhe ku kësion të ajopim fjollën dhe në rëzimin nga fronit e Tiranës. Një bendim që merë qeveria e sotshme e Tiranës e korruptume për 26 lek metrë katror të tokës me 25 familje që jemi ne për 21.000 metrë katror dhe shpërndësimi 26 lek për metrë katror i kësaj qeverie, kjo duhet të rëzue sa më shpejt. Fatura totale e shpërndësimit për afro 5.000 familje është 70 milion euro. Hapi parë që do të bëj, do të jetë ngritja e komisionit posaçëm shtetëror për shpronësimin dhe dëmshpërbimin e të gjithë. Të gjitha normat e shpronësimit me vlerë tregu. Bravo, kjo është. Bravo. Do ti jo më fal një sekond. Jo me VKM, me ligj do t'i kalojnë në parlament. Çata kërkojmë edhe ne. Bravo. Dhe e treta që ju jap fjalën, nuk ju jap fjalën që do ta marrim dëmshpërbimin për një vit. Por ne do bëjmë gjithçka që mrena dy viteve të para buxheti i shtetit të dëmshpërblej duke bërë edhe rakordimin me ato maskaradhiqe që ju vënë qafë me kamadvonesat e me gjithçka tjetër. Duhet t'ju them hapur ndeshmërisht se me 16 shkurt nuk kam më fjalë tjera për t'ju thënë. Në 16 shkurt gjithçka është në dorën tuaj. Është në dorën tuaj. Ramaj! Një gjë ju siguroj, marrveshje me Edi Ramën nuk ka përpasur më kurrë.